Sot mbaroi projekti për përfundimin e portretit të Nën Terezës me mini piktura nga artist dhe profesor të ndryshëm nga vendi dhe nga Kosova, organizuar nga artisti Miftar Mehmeti. Projekt ky i cili organizua për shenjtërimin e Nën Terezës që mbahet nesër datë 3 shtator në Vatikan. Në ambientit e Universitetit të Tetovës, sot u bë përmbyllje e projektit ku ishin pjesëmarrës pothuajse të gjithë ata që kontribuan në realizimin e kësaj ideje. Detet portrete në pikturë të Nën Terezës që pasqyrojnë një portret të vetëm të sajnë, të gjitha të realizuara me përkushtim nga piktor profesorë dhe student të profesorit Miftar Mehmeti, të cilët me shumë lidhshmëri dhe saktësi krijonin imazhin e një tabloje të vetme të nobelistes shqiptare. Ideatori i kësaj vepre, Miftar Mehmeti, është shprehur që ky projekt si ide filloi në janar të këtij viti dhe sot u shënua edhe përfundimi i të njëjtit. Ja se si e përshkruan Mehmeti këtë rrugtim të këtij projekti. Projekti ka zgjat, mendoj, ide ime prej vitit rije këndej, ndërsa punët kanë filluar nga muaj maj, e tash imi fillimi i shtatorit, do të thonë llogaritë prej muajit maj deri në shtator. Janë autor të gjithë vendeve shqiptare, janë të Shqipërisë, po mendoj të shqiptarëve të Kosovës, edhe shqiptarëve të Maqedonisë, kryesisht student edhe profesor të Fakultetit të Arteve në Universitet të Tetovës. Në realitet, kjo është hera e tretë e këtij versioni të ekspozitave të mia. E para ka qenë 100 vjetori, 100 portrete, krijoi një portret të Nën Terezës. Ekspozita e ditë ka qenë pavarësia e Shqipërisë, 100 figura Skënderbeu. Versioni i tretë tash për shëtërimin e Nën Terezës, kjo është pak më ndryshe, nga ja se për të realizuar një ekspozit për herën e tretë që më kese dallim nga dy të parat, unë vendosa që më së punoj vetë, por të punim me kolegët e mi, me studentët e mi, kështu që një llogarim time që e bana, bëra një përmledje të 56 artistëve shqiptarë që kanë kryer Fakultetin e Arteve në Tetovë, edhe kolegët e mi profesorë që japin mësim, qoftë dizajner, qoftë skulptor, i përmledha me një projekt të përbashkët për shëtërimin e Nën Terezës. Kolegët e mi, që unë u akomodon nga dy piktura, një pikturë, u akomodon që të punojnë mbas kërkesave të mia, mbas ngjyrave të mia, ndërsa piktura e dytë e tyre është origjinal e vetë autorit. Kështu që imi marrë vesh përmes rrjetit social, siç është Facebooki, për adaptimin e ngjyrave, kështu që për 3 muaj ditë sot e kryetëm me sukses këtë projekt ekspozit kushtuar shëtërimit të Nën Terezës, e cila solidaritetin e saj, promovimin e kësaj vepre do ta bëjmë ka fundi i shtatorit. Sot të bëhemi ne të gjithë artistët që kontribuan, vetë përse drejti me veprat e tyre, edhe donatorët, ata që ndihmuan për punën e kësaj, njështrit, ata që rrinë mbas, sot takohemi në Fakultetin e Arteve edhe bëjmë një fotografi, e cila fotografi është e përbashkët për ta realizuar katalogin, se çdo ekspozit përfundon me një katalog. Kjo është e qëllimi i turimit sot. Përveç Tetovës, Mehmeti potencoi që këtë ekspozit mendon ta shfaqë edhe në Shkup, Tiranë dhe Prishtinë, por nuk përjashton edhe mundësinë për shfaqjen e të njëjtës edhe në përvende të tjera europiane, përfshirë Vatikanin dhe Kalkutën. Si zakonisht, çdo autor ekspozitën e tij ka qejf ta çon edhe jashtë. Edhe unë duhet që kjo vepër më së paku të shkon në Shkup, në Tiranë edhe Prishtinë. Kjo qëllimi, mas andej, rase ka mundësi, mund të shkon edhe më lartë. Por, unë një marrë vesh, kom bisedu me njerës kompetent, njerës që mund të më qëndrojnë në basë, më kanë thonë se kësaj ti projekti i qëndrojnë në basë Ministri Arsimit. Kjo që, kuptohet me marrë vesh që ministrë dhe ministrë, ne do mund të shkojnë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Po ato e në ondrat e mi, ata është ondrat a realizohen, dhe është nuk më vadhë nga forca ime, më vadhë nga forca politike, nga forca e dëmi donatorit, forca ime që ishme kolegët e mi, bom, ta është ka një forca që të shtisje.
Ky projekt mund të quhet si mozaiki dyfisht, ku me tërheqjen e pikturës së parë zbulohet piktura e dytë, e cila është ide personale e artistëve që kontribuan në realizimin e këtij projekti. Nga ana tjetër, nuk nguruan të japin edhe përshtypjet e tyre edhe disa prej piktorëve pjesëmarrës në këtë projekt, si profesor Nevzat Bejtuli Kica, Enver Selimi dhe Nagip Ismaili. Por njerë do të themi ishte knaqësi e madhe që më thiri profesori, më i marë pjesë të kjo ekspozite e madhe për shenjtërime e Nënë Terezës. Normalisht është knaqësi pasi që marrim pjesë me 10 piktorë të treve të ndryshme të shqiptarëve nga Kosova e Shqipëria, me sa kam dëgjuar. Edhe do të shohim në fund si do të dalë mozaiku i këtë kësaj pikture të madhe për shenjtërime e Nënë Terezës, ku ta piktura, ky mozaik piktura, është më në fund do t'jape dhënë imazhin, portretin e Nënë Terezës. Unë profesorit i dëshiroj suksese dhe fat shëndet në të ardhmen. Kjo është mozaiku i tretë i profesorit tonë, profesor Miftardit. Do thotë në këtë mozaikin e tretë e vendosi ta bëjmë me kolegët dhe me studentët. Do thotë ne jam njëri ndër pjesëtarëve nga ana e jo kolegëve, por nga ana e studentëve. Do thotë më vjen mirë që më ka përzgjedh në atë pjesën e studentëve, që e ka bërë prej, besoj janë 50 kolegë të profesorit, të artista dhe pjesën, do thotë 50 në atyre, kanë qenë student dhe profesor. Do thotë, për gjithësi nuk e kom po atë gjithën, për zhë njëri kërë ka quat pjesën e vetë, ka pas e ku është dhe ku ka mbria i muzikë. Për në pjesën, në kom pas në pjesën e, kom pas pjesën e poshme pjesës të ftyrës. Profesor në bëni pjesë me numër 83, ku ne e numër do të mbetë gjithmonë për mu si një numër i veçantë. Dhe besoj se kur shihet krejt, do shihet edhe ma mirë se si do shihet dhe bëjt. Dhe thot edhe ne jena, edhe unë jam maj cili pres, pa durim të asho se si do dale krejt komplet ajo maj mozaik. Po profesorit i dëshirojm sukses dhe besojm se të tjetë projekti i fundit, kitë dhe kësë edhe projekte tjera dhe dhe jetë të përshim edhe në tjerët ati. Naturisht, ki moment, ki problem, ma mërë me njënë, nuk ka qenë një math si problem për profesor Miftar Mehmetin, profesor se ai njëhet si një prej atyre kolegëve të cilët më së mirë të njohen këtë zonat. Kështë që në këtë drejtim nuk kam qëka të thomë më tepër. Duhet të qëka tjetër potencoj momentin e shqiptarëve. Ki moment nuk është historik për shqiptarët, ki moment i shenjtë. Fal ideas, Miftar Mehmetit, në këta mundësia rastit të japim edhe nën kolegët tjerë kontributin tonë edhe nga një brusht në atë pikturë të madhe të shenjtës Nënë Tereza tjetë edhe shenja jonë. Kjo është fati gjeneratës, gjeneratët tjera nuk të kënë këtë fatë, edhe kështë në këtë konteksti falimderohëm profesor Miftarit, gjithësht artistit Miftar Mehmeti. Artisti Mehmeti mendon që një projekt i përmasave të këtilla të jetë i fundit në veprimtarinë e tij, por nuk përjashtohet mundësia e përsëritjes së ndonjë gala projekti të kësaj natyre në ndonjë rast të veçantë.